I rikthehemi çështjes së pensioneve, prej disa javësh qeveria po e vë theksin tek mundësia e rritjes apo te masa që do të ketë në rritjen e pensioneve në periudhën e vazhdim dhe në vitin tjetër. Për më shumë do të bisedojmë me zonjën Olta Manjani, zëvendës ministre ekonomisë. Mi mbroma zonja zëvendës ministre, ka hyrë në fuqi tashmë prej 1 tetorit rritja e pensioneve për të 705.000 pensionistët e Shqipërisë, rritje 4.1%. Megjithatë këtë vit në të gjitha vendet e rajonit me ekonomi të ngjashme me tonën, rritja e pensionit ka qenë shumë më domethënse. A mund të themi pse ndodh kështu? Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ne kemi sqaruar në fakt edhe në takimet që kemi bërë me kryeministrin këto dy javë, rritja e pensionit në masën 4.1%, sigurisht që nuk është rritja e pensioneve e premtuar, është thjesht një indeksim i cili është në ligjin organik buxhetit dhe bëhet çdo vit në mënyrë që të sigurohet që rritja e çmimeve të mallrave të shportës së konsumit të pensionistëve të kompensohet në masën e pensionit që ata marrin. Pra, në këtë moment nuk po bëjmë fjalë për një rritje të pensioneve për efekt të ndryshimit apo për efekt të reformimit të skemës pensioneve. Është thjesht një detyrim ligjor, e kemi bërë prej vitesh tashmë. Dua të kujtoj këtu vetëm vitin 2022, i cili ishte një vit që për shkak të nisjes së luftës në Ukrainë dhe Rusi pati një rritje galopante të çmimeve në gjithë botën dhe në atë vit ne kemi bërë dy indeksime, pra një indeksim i cili është detyrim ligjor dhe e bëm në muajin prill të atij viti në masën 3.5% dhe më pas bëm edhe një indeksim tjetër në fund të vitit rreth muajit tetor, ku në total indeksimi i pensioneve në atë vit shkoi rreth 10%, pra në masën 9.6%. Pra ta theksojmë dhe ta sqarojmë edhe një herë për gjithë publikun që nuk është rritje e pensioneve në kuadër të reformimit të skemës pensioneve, por është një detyrim ligjor të cilin shteti e zbaton çdo vit. Dhe megjithatë pensionistët me gojë hapur sigurisht dhe jo vetëm ata presin, por kur do të ndodhë kjo rritje që ka ndodhur, po e përsëris në vendet e tjera të rajonit me ekonomi të ngjashme për nga përmasa dhe nga natyra si ekonomia jonë? Atëherë, këtu doja ndaloj në dy momente. Mënyra se si po rishikohet, le të themi, reformimi i skemës së pensioneve, i kemi ndarë në dy grupe. Janë masat afatshkurtra, të cilat janë masa që do të merren brenda vitit, dhe masat afatgjata, të cilat do t'i adresojmë në terma afatmesëm dhe afatgjatë, pra në vitet në vijim. Në grupin e masave afatshkurtra, kryesisht qëllimi i këtyre masave do të jetë adresimi i problemit të mjaftueshmërisë së pensioneve. Pra, konkretisht, do të ketë një bonus financiar i cili synon që të ndihmojë në mënyrë të drejtë për drejtë rritjen e të ardhurave të pensionistëve pa marrë parasysh parimin themelor të skemës kontributeve shoqërore, që është parimi kontributiv. Pra, pavarësisht nëse do të ketë pensione të cilat kanë dalë me vitet plota pensioni apo me vite minimale, pra ne në dhënien e bonusit financiar nuk do të bëjmë diferencime në duke marrë parasysh parimin kontributiv. Do të japim bonuse financiare ku synimi kryesor është që të mbështeten me të ardhura më të larta të gjithë ata pensionistë të cilët i përplasin kategorisë më të ulët të pensioneve. Pra të rrisim të ardhurat në dispozicion të tyre pa marrë parasysh nëse kanë kontribuar ose jo kundrejt skemës. Pa, po flasim për bonusin e këtij fundviti, që me sa kemi kuptuar do të jetë më i ndjeshëm, me një rritje të ndjeshme në krahasim me 5.000 lekëshin që është bërë traditë që jepet prej disa vitesh. Pra pensionistët duan të dinë sa do të jetë kjo rritje, sa mendoni që të jetë kjo rritje, në çfarë mase do të jetë. Jo 5.000 lekë, por ne kemi menduar që kjo rritje të mos jetë e barabartë për gjitha pensionet, pasi siç u thash, qëllimi kryesor i kësaj rritje është të mbështeten me të ardhurat më të larta ato pensionistë të cilët kanë pensionet më të ulta për arsye të ndryshme, për arsye se kanë kontribuar më pak vite kundrejt skemës apo sepse masa e kontributeve që kanë dhënë për vitet e tyre është
bërë mbi një pagë minimale. Pra, për arsye ndryshme, pensionet janë në nivele të ndryshme. Kemi pensione minimale, kemi dhe pensione maksimale. Masat e faqshkurtra do të shënojnë pikërisht këtë, pra rritjen e të ardhurave për pensionet e ulta dhe dhënia e bonusit financiar do të bëhet me fashta ku sigurisht fashën më të lartë do ta kenë pensionet më të ulta. Ende nuk është vendosur se sa do të jetë kjo mas, por si që kemi theksuar dhe takimet me pensionistët, do të jetë në mënyrë substanciale, ndjeshtë më e lartë se sa bonusi që ata kanë përfituar deri tani. Disa ekspertë mendojnë se ekonomia e Shqipërisë për vitin jenë në vazhdim, po performon shumë mirë, pritën rreth 700 milion euro të ardhura më shumë se sa viti i kaluar, pra disa thonë që qeveria ka në dorë, që mund të arrisë me një të rënd të lapsit të gjithë masën e pensioneve në mënyrë lineare për secilin pensionist 50 apo 70 euro. Nuk është e mundur kjo gjë? Sigurisht që shumë e rëndësishme ta theksojmë që arsyeja pse po ndërmerren këto masa tani është pikërisht fakti që ekonomia ka performuar mirë dhe nëse të gjithë kategoritë e tjera kanë përfituar nga kjo rritje ekonomike duke përfshirë bizneset apo duke përfshirë të gjithë individët të cilët marrin paga, pra qoftë në administratën publike ku patën një rritje të ndjeshme të pagave apo qoftë në sektorin privat, ishte momenti që kjo rritje të përfitohet edhe nga pensionistët. Megjithatë, duhet kemi parasysh që skema e kontributeve të sigurimeve shoqërore varet nga kontributet e drejtë për drejta, të cilat derdhen në arkën e Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Që do të thotë, skema shqiptare është një skemë, në anglisht quhet pay as you go, pra të gjitha përfitimet që sigurohen tani nga kontributet në bazë të pagave të deklaruara janë të ardhura që shërbejnë për të rishpërndarë më pas si penzime në formën e pensioneve. Dhe këtu duhet flas pak edhe për luftën kundër informalitetit që lidhet ngushtësisht me këtë koncept. Dhe jo më kot, tani ka filluar dhe një fushatë e gjërë. Do të bisedojmë pasi pavarësisht rritjes ekonomike, vetmja mënyrë për të përkthyer në pensione më të larta është që të ardhurat që sigurohen nga skema e kontributeve shoqërore të jenë gjithashtu më të larta. Dhe prandaj kemi filluar një fushatë ndërgjegjësimi për të bërë të gjithë punëdhënësit dhe punëmarrësit të kuptojnë që është shumë e rëndësishme pagesa e kontributeve shoqërore bazuar mbi pagat reale dhe më pas rishpërndarja e tyre tek pensionistët. Faleminderit zonja zëvendës ministre, do të kemi mundësi të flasim edhe herë të tjera. Pensionistët presin. Ne ecim tej.